Horoskopi ditor e hën 29 janar 2024, Dashi. Dita e parë vitit hapet paksa e nënshtruar për Dashin, pasi tashmë po mendoni për problemet me të cilat do të mund të përballeni dhe ato do të zgjasin deri në fund të shkurtit. Keni frikë të mos bëni një gabim, por nuk merrni vendime të nxituara. Nga pranvera do të keni një rikuperim të mirë. Demi. Viti i hapet për ju me perspektiva të bukura, emocione të bukura dhe po aq shumë projekte të mira për të përfunduar. Bëni kujdes në dashuri, pasi mund të ketë ndonjë tension me partnerin në lidhje me një vendim. Binjakët. Për ju binjakët, ky vit që do të sjellë zgjidhje, por jo më njëherë pasi fillimi është i ngadalt. Filloni të punoni shumë për të gjetur veten në kushtet e duhura në pranverë. Gaforia. Horoskopi tregon se dita e parë e vitit hapet në një mënyrë disi të hutuar, në të cilën nuk keni një ide të qartë se cilat janë marrëdhëniet tuaja me ata që ju rrethojnë, veçanërisht nëse bëhet fjala për punë. Mundohuni të jeni të kujdesshëm të paktën deri në fund të javës. Luani. Në fillim të vitit të ri, do të ketë ende dyshime në dashuri, disa pasiguri do të sqarohen në pjesën e fundit të janarit. Nëse ka situata për të sqaruar, shmangni diskutimet në këtë ditë. Më mirë lëreni atë dhe shtyeni për më vonë. Virgjëresha. Një ditë paksa e nënshtruar në fillim të vitit, kur ndiheni të lodhur dhe të stresuar, ju thjesht dëshironi të qëndroni në paqe dhe të relaksoheni pa polemika ose diskutime. Nëse dikush përpiqet t'u provokoj ose dëshiron të diskutoj, shtyeni atë për në fundjavë. Peshorja. Specifikohet se do të jetë një ditë disi e hutuar për shkak të ndikimit të hënës, e cila së shpejti do të fillojë një tranzit kundërshtimi. Ju duhet të merrni vendime të rëndësishme që ndikojnë në punën ose jetën tuaj personale. Akrepi. Një ditë pak nervoz sot, në të cilën mund të bëni fotografi më vështirë se sa duhej. Mundohuni të zbusni tonet, të jeni më të qetë. Kjo vlen edhe për ndjenjat si në çift ashtu dhe në familje. Shigjetari, dita e parë e vitit do të jetë një ditë pozitive, veçanërisht në lidhje me ndjenjat dhe dashurinë. Saturni është në anën tuaj dhe favorizon martesën dhe projektet e rëndësishme. Lajmi i mirë i mundshëm. Britsjapi. Dita e parë e vitit do të jetë një ditë shumë e mirë për ju falë ndikimit pozitiv të katër planeteve: Mërkuri, Jupiteri, Saturni, Dielli. Dashuria do të favorizohet sidomos ditën e diel. Ujori. Ditë pozitive sot, kur ndiheni të fortë dhe optimist. Dëshira për liri është gjithmonë e pranishme në një mënyrë krijuese dhe pozitive. Gjithashtu, për këtë vit, domosdoshmëria juaj nuk është të ndiqni urdhra, por instinkt. Peshqit. Viti i ri hapet nga dalë për ju dhe ju duhet një nxitje për të qenë më pozitiv dhe proaktiv, për të parë të ardhmen me optimizmin më të madh. Tashmë, në fund të këtij muaji, mund të merrni një lajm të mirë.